Përshëndetje lexuese dashur. Kjo është historia ime. Që në qastet e para të fëmirisë, njoha një vajzë e cila u shëndrua në shoqja ime më e ngushtë gjatë gjithë jetës. Ashtu mendoja unë. Ajo quhej Amelia, ishte vajzë e papar, e qlirtër dhe e sinqertë. I kishte të gjitha cilësi që dëshiroja të një vajzë. Kaluan vitet dhe erdhi koha e adoleshencës. Unë atë kohë isha 18 vjeç, ndërsa ajo 17. Por me kalimin e kohës, pikërisht për këtë mosh, ajo kishte rënë në dashuri me mua. Unë e kuptova që ajo kishte rënë në dashuri me mua, por u tregova egoist. U zhvendosa në një shkollë, gjëja se të pasurish, dhe më rrit vërtet mendja dhe harrova që të mira kisha, dhe u ktheva në një tjetër njeri. Pasi Amelia nuk i kishte kushtet që të vazhdon të shkollën në një shkollë private. Amelia se trajtoja mirë, gjithë një keq sillesha drejt saj, tallesha me të tjera. Duka harruar që sa rëndësisht ajo në jetën time. Por prap ajo smërzitej me mua, nga dashuria që kishte. Një ditë para se të lidhesha me të, por jo për lidhje serioze, por për tallje. Ajo si e bresh që ishte besoj në një njeri të pafytyrë si që jam unë. Besonte në dashurin time të pastër, ndërku që unë e tradhtoja nga një anë tjetër. Por erdhi dita që e mori vesh, dhe mori një tjetër goditje nga on, e zbuloi që për e tradhtaja. Dhe atë hesh për thyrë lëtët e vërtet të dhimësur në sytë e saj dhe u largua nga on. Avash avash e kuptova me vetën që çfar gabimi fatal kisha bërë. Kisha lënduar personin më të vlefshëm që kisha njohur në jetën time. Personi që pavarësisht se trajtoja, më dënte me të vërtet. Por tashmë, ajo më braktise e me të drejt. Si penduar, pas një muaj, shkëjta kërkëjt e kështëpia, isha ma thonë rrugës ndërko që ajo po dilte nga shtëpia. Kur e pash, u gëzova jashtë mase dhe i fola me gëzem. Amelia, më falë të lutëm, më falë për tërë të këqia që të kam bërë, do shta shtej për vonë, për të lutëm më falë. Së mund të të humbasi, thash. Vajtën tashmë 15 vjetë shëqëri, e tani e kuptova që unë të dashuraj me të vërtet. Mikat e fytyrës së saj vërtet ndryshuan. Pasi ndëgjoj tërë këto fjalë dhe e lumtur unë nis drejt meje të më përqafante. Por kur do kalon të rrugën, një makinë e papritur me shpejtësi e shtypi dhe u largua më pas. Nuk u besoja dot syve, isha vërtet i shtongur, po mirja frymarrje sikur po më mbarante. Shkova i trembur dhe e mora në krah e po përpiqesha ta përmendja, por tepër vonë, sepse ajo tani kishte ndruar jetë. Jam penduar shumë që e trajtova në atë mënyrë. Personin më të shtrejt të jetësime, sepse ajo nuk e meritoi asnjëherë një gjë të tillë. Gjithçka do të bëja është ta ktheja edhe një herë kohën mbrapa, e mos e kisha lejuar të ndodhte kjo. Ta mbaja afër vetes gjatë gjithë kohës. E lëndova kohën e fundit që ajo vetëm kishte minutat e fundit të themi të jetës. Çdo ditë që kalon s'ka lumturi për mua, sepse tashmë çdo gjë mori fund. Më mori atë që i bëra asaj. Ende ndjej mungesën e saj. Do prehem e s'do prehem ason kur i qet me këtë, që më ndodhe. Çdo ditë trishtim dhe pendes ndjej në zemrën time. Kur e dija se unë e kam lënduar dhe për shkaktimin i ndodhen të gjitha këto gjëra, nuk mund t'ia fal vetes. Tani u tregova dhe prindërve se unë kam bërë një gabim shumë të madh, por nuk moja atë varë ta marrja me vete kudo që shkaja. Prandaj vendosa t'i tregoja të gjithve se për shkaktimin ajo e humbi jetën. Ajo ishte një vajzë e butë dhe e bukur, por tash më nuk është, më nuk ekziston dhe fajtori kryesor jam unë. Nëse mendoni se kam bërë gabim, bëjeni videon like.